Zotin edhe një herë, Zot, falenderojmë. That you're helping us Që ti po na ndihmon to be more like you. që të jemi më shumë se si ty. We thank you for your word Ne të falenderojmë për fjalën tënde, that imparts to us që ndërhyjnë tek ne your virtues, virtytet e tua, your character, karakterin tënd, like excellence, si ekscelenca, shkëlqyeshmëria, faithfulness, besikëria, trustworthiness, besimin, dependability. të varesh, të We varur. thank you Ne të falenderojmë that we can be like you, që ne mund të jemi si ty, that we are becoming. që ne të bëhemi. Thank you, Father, Falenderojmë Zot, that we don't want to stay the same, që ne nuk duam të qëndrojmë njësoj, that we must transform, që ne duhet të transformohemi, we must come up higher. ne duhet të shkojmë më lart. Thank you for utterance. Faleminderit për pajisje, Thank you for this time that we have. faleminderit për të kohë që kemi. Reveal these things to us. Na i zbulon këtë gjëra neve. Revelation Zbules about you. për ty. In Jesus' name. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen. So again, as we're talking about being like God, Siç po flisim për të qenë si Perëndia, we know God doesn't change ne e dimë që Perëndia nuk ndryshon, because He's perfect. sepse ai është perfekt. He says, I am the Lord, I do not change. Ai thotë që unë jam Perëndia dhe unë nuk ndryshoj. But we are changing. Por ne jemi duke ndryshuar. Now, one day we will be like Him in a glorified body, Një ditë ne do jemi si ai në një trup në lavdi, and it'll be wonderful. edhe do jetë e mrekullueshme. Hallelujah. Halleluja. But right now we're in the process of progressing in our walk with God. Por tani jemi në procesin duke ecur me Zotin. The Christian life is progressive. Jeta e krishter është të ecësh me Zotin. So don't ever të bësh stop. progres, të ecësh para. Sometimes we feel like we're kind of getting bogged down a little bit. That makes sense? Ndonjëherë ne ndihemi sikur po stepemi pak. But just keep pressing forward. Por vazhdoni të ecni para. It's a walk. Është një ecje. All right. We're not in a we're like in a marathon. We're not in a sprint. We're in a marathon, not a sprint. Ne jemi në një maraton, që jemi duke ecur, jo vetëm thjesht në një vrap. So that's why it's called the walk of faith. Prandaj quhet ecja e besimit. And so we're progressing. Pra ne jemi duke u rritur, duke ecur para. So we said excellence, being like God, is going to be the continual pursuit of improvement. It's the continual pursuit of improvement. Being like God, we're improving. Shkelqyeshmeria është të jesh si Perëndia, që të bëhesh akoma më mirë. Something else that we could say about excellence. Diçka tjetër që ne mund të themi për shkelqyeshmërinë. When we're trying to define it, it's excellence is a word that's alive. Ekscelenca ose shkelqyeshmëria është si një fjalë që është e gjallë. It's hard to define Është e vështirë që të përkufizohet, because it's always moving. sepse është gjithmonë duke lëvizur. See, because when something's improving, it's getting better. Sepse kur një gjë është duke përmirësuar, do të thotë që është duke bërë më mirë. So you may do real good today, Që kështu ti mund të bësh shumë mirë sot, and you're happy with yourself. Wow, woo, I did edhe good ti je today. shumë i lumtur me atë gjë dhe do të thua, sa mirë." Okay, but you have tomorrow now. Por ti ke edhe të nesërmen. So when you get up tomorrow, Kur ti të çohesh të nesërmen, you have to press the reset button. ti duhet të shtypësh The reset button. It's like you got a little reset. duhet të rindezësh butonin. And you have to decide to even be better tomorrow than you were today. Edhe ti duhet të vendosësh që nesër duhet të jesh më mirë se sa je sot. Because today's excellence is tomorrow's mediocrity. Sepse shkëlqyeshmëria e të sotmes është mediokriteti i të nesërmes. And you can apply these principles personally in a business, in a church. Edhe këto parime ti mund t'i zbatosh, mund t'i vësh në praktik në biznes. So excellence is always moving. Që do të thotë, shkëlqyeshmëria është gjithmonë duke ecur para. You know, Duke lëvizur. you know, when I see something that I like, Kur unë shikoj diçka që më pëlqen, I think, ooh, man, edhe them, wow, I can use that. unë mund ta përdor atë. I can do that. Unë mund ta bëj atë. But I don't want to do it just like that. Por unë nuk do ta bëj ashtu. I'll take the idea Unë do marr thjesht idenë, and I'll take it to a whole nother level. edhe do të çoj në një nivel tjetër. You understand? E kuptoni? So what? That might be really good. That's perfect. Ajo It's mund të excellent. jetë shumë mirë, është perfekte, është e shkëlqyeshme. But I take that to another level. Por And ta now it's a marr whole nother atë, level. ta çoj në një nivel tjetër të ri.
So it's like a business that changes, Pra është si një biznes që ndryshon, a life that's changing. një jetë që ndryshon. So here's a word that I like to use, distinction. Pra, kjo është fjala që unë dua të përdor. Distinction? Distinction. Ndryshim. To be excellent. To be excellent Të jesh I dallueshëm, is to be distinct. pra, të jesh I shkëlqyeshëm do të thotë të jesh I dallueshëm. Distinction will require something different from you every day. Të jesh I dallueshëm do kërkojë diçka nga ju për ditë, Especially in relationships. sidomos në marrëdhënie. The excellence is very applicable in all your relationships Shkelqyeshmëria është aplikueshme në çdo lloj marrëdhënie, because you want to be excellent in every area. sepse ti do që të jesh I shkëlqyeshëm në çdo fushë. See, your distinction makes you different. Pra, të qenit I dallueshëm, So let's say if Pastor Sabri has 5 friends and I'm one of them. le të themi që pastor Sabriu ka 5 shokë edhe unë jam një ndër ta. I don't want to be like the other 4 Unë nuk do të jem si 4 të tjerët, because he's got this one, this one, this one, and this one. sepse ai ka këtë dhe këtë. And if I try to be like this one or this one or Edhe this one, nëse unë përpiqem të jem si ai apo si ai tjetri, then I'm not distinct. do të thotë që unë nuk jam I dallueshëm. I need to be who I am. Unë dua të jem kush unë jam. And so, how do I become distinct? Që kështu si unë bëhem I dallueshëm. I found out what is he like. What does he like? Unë gjej se çfarë I pëlqen. Because in relationship, the goal is to be pleasing. Sepse në marrëdhënie qëllimi është që të jesh I pëlqyeshëm. If you want favor with your boss, Nëse do favor me bosin tënd, we were just talking about that. për të po flisim pak më parë. What does your boss like? Çfarë I pëlqen bosin tënd? Most bosses like people who follow instructions. Shumica e shefave pëlqen kur ti ndjek udhëzimet. But see, everybody wants a promotion. They want increase. They want a raise. Të gjithë duan që të rriten në detyrë, më lart e më lart. For just following the instructions. Por thjesht duke ndjekur udhëzimet. But just following the instructions is good, Por duke ndjekur udhëzimet është mirë, but that doesn't get you the promotion. por kjo nuk do të thotë që arrin në përmirësim, në promovim. Who gets the promotion? Kush e merr këtë rritje në detyrë? It's the ones who do extra. Është ai që bën ekstra, They që show bën up më early. shumë. They show up early. They show up early. They show up. Okay. Ata vinë shpejt, vinë herët. They stay late. Ata arrin çik më vonë. They do things that nobody else wants to do. Ata bëjnë gjëra që të tjerët nuk duan që t'i bëjnë. They're there to make the boss happy. Edhe ata janë aty që ta bëjnë shefin të lumtur. Some people say, "Well, you're just brown nosing. You're just trying to be favorite." Dhe ti thjesht po mundohet që të jesh You have that phrase. të jesh I preferuar. Yeah. Yeah, exactly. Po, pikërisht. Yeah, that's exactly what I'm supposed to do. Pikërisht kjo është ajo çfarë unë dua të bëj. I'm going to be pleasing Unë dua të jem I preferuar, because I'm going to get favored. sepse unë dua të kem favor. Does that make sense? A ka kuptim kjo? No, because when you start being excellent, Sepse kur ti fillon që të bëhesh I shkëlqyeshëm, not everybody's going to like you. jo të gjithë do të pëlqejnë ty. Everybody, who do you think you are? Të tjerë do thonë, kush mendon se je ti? You're just trying to be, in school, whatever, Po you're do trying të to ti të be. jesh në shkollë? Yeah, exactly. Po So pikërisht. I'm going to get a promotion. I'm going to have favor. Sepse unë do të marr një rritje detyrë, unë do të kem favor. Now, Here. it's because I represent God in the world. Kjo është sepse unë përfaqësoj Perëndin në botë. Christians should be the most effective workers on the planet. Të krishterët duhet të jenë punëtorët më efektiv në planet, në tokë. Amen? Amen? We should do the best job. Ne duhet të bëjmë punën më të mirë. But what happens is a lot of people want to just do what everybody else is doing, Por çfarë ndodh është se njerëzit duan të bëjnë thjesht atë çfarë gjithë njerëzit e tjerë bëjnë. and then we want promotion, but it doesn't work like that. Edhe ata duan që të rriten në detyrë, por nuk We funksionon. want favor without being pleasing. Ne duan favor pa qenë të pëlqyer. So it's this distinction that makes you different. Pra, është të jesh I dallueshëm që bën ndryshimin. I tell people in my church, Unë them njerëzve në kishën time, you want a promotion? ti do të rritesh, All right. You work with a lot of people? ti punon me shumë njerëz, Put on a red shirt,
Vendos një bluzë kuqe. Show up early, show up late. Vjen herët, qëndron vonë. Just do everything, things that nobody else wants to do. Bën çdo gjë që njerëzit e tjerë nuk duan të bëjnë. And the boss is going to say, "Who's in the red shirt?" Edhe bossi do të thotë, kush është ai me bluzën e kuqe? I see them everywhere. E shikoj atë kudo. Why? Because they're distinct. Pse? Sepse është i dallueshëm. Distinction attracts attention. Të jesh i dallueshëm tërheq vëmendje. You follow what I'm saying? Më ndiqni? And it's like that in relationship. Edhe është kështu edhe në marrëdhënie. Why do people want to be a part of your life? Pse njerëzit duan të jenë pjesë e jetës tënde? Because you're different. Sepse ti je ndryshe. Not weird. Nuk je i Not çuditshëm. being weird. Nuk ka të bëjë me të qenë ti çuditshëm, But you're different. por ti je ndryshe. See, that's where young people get into trouble. Kjo është arsyeja pse njerëzit të rinj më shumë futen në probleme. Go into any school. You can go into any school. Mund të shkosh në çfarëdo lloj shkolle, And there's usually some popular kids. edhe do të kesh disa fëmijë ose të rinj të famshëm. And everybody wants to be like the popular kid. Edhe të gjithë duan të jenë si ai personi që është i famshëm. So why are the popular kids popular? Po pse janë të famshëm ata fëmijë të famshëm? Because they're distinct. Sepse janë ndryshe, They're different. janë ndryshe. But if you'll be who God wants you to be, Por në qoftë se ti do të jesh ajo çfarë Perëndia then thotë you që learn të how to be jesh, distinct. ti do të jesh i dallueshëm. Not weird, but different. Jo i çuditshëm, Be por i who God wants you dallueshëm, to be. ndryshe. Ashtu do të jesh ai që Perëndia të ka thirrur që të In jesh. other words, just being who you are sets you apart. Të jesh kush ti je, do të thotë që të ndan ty veç. Right? Now, Okay. think about Jesus. Tani mendoni pak për Jezusin. In Mark chapter 7, verse 37, Tek Marku 7, vargu 17, it says that Jesus did everything well or with excellence. thotë që Jezusi bëri çdo gjë shumë mirë, me ekselencë, me shkëlqyeshmëri. Think about that. Everything that Jesus did, Mendoj pak këtë. Çdo gjë që Jezusi bëri, he did it good. ai e bëri shumë mirë. In other words, he didn't do it mediocre. Ai nuk e bëri me mediokritet. He didn't do it halfway. Ai nuk e bëri gjysmë. You see, there's a lot of room at the top Ka shumë dhoma në lart. because No, mediocrity is down here. Mediocrity is down here. Mediokriteti është poshtë, është këtu. And when you get to the top, you realize there's a lot of room up here. Edhe kur shkon lart në krye fare, ti shikon që ka shumë dhoma lart. It takes more effort. Ka më shumë përpjekje. It takes pressing to be excellent. Ka më shumë përpjekje për të qenë i shkëlqyeshëm. It's like when Jesus said, if somebody requires you to go a mile. When Jesus said, Kur Jezusi tha që të shkosh 1 milje, someone commands you, one of these Roman soldiers, they command you to go a mile. kur për shembull këta kur të urdhërojnë që të ecësh 1 milje, He said, you go too. ai tha që shko 2 milje më tutje. Isn't that interesting? A nuk është interesante? Because it's the second mile Sepse është milja e dytë where you find favor. që ti do të gjesh favor. It's the second mile where you find promotion. Është milja e dytë kur ti do të gjesh lidhje. It's being willing to go the second mile that causes you to be distinct. Është milja e dytë që do të bëjë ty të jesh i dallueshëm. So most people only want to go the mile. Edhe shumica e njerëzve thjesht duan të ecin vetëm 1 milje. See, how are you willing to go too? Jeni të gatshëm të bëjmë 2. So, when we're talking about excellence, Kur flasim për shkëlqyeshmërinë, the only way excellence can ever really be discussed is when somebody notices it in you. Në vetëm moment kur shkëlqyeshmëria flitet është kur When somebody declares it about you. kur njerëzit e dallojnë tek ty. I mean, someone else has to be the one that recognizes excellence in your life. Someone else? Someone else has to recognize excellence in your Dikush life. tjetër duhet që ta dallojë këtë gjë tek ty. It's really not up to you to say, well, I'm excellent. E po, mund ta thuash që unë jam shkëlqyeshëm. I'm just an excellent person. Unë jam person ekselent. Okay, well, but we need to see it in your life. Po ne duhet ta shohim tek jeta jote. Amen. Amen. So it doesn't take, listen, it doesn't take a lot to be above average. Nuk ka të thotë, domethënë nuk merr shumë që të jesh mbi mesatare. It's like average. Average is a bad word. I don't like average. Mesatare është një fjalë që më nuk pëlqen.
I don't want to be average. Nuk dua të jem mesatar. I remember there was something in me Mbaj mend që ishte diçka në when I mua. first started my church. Në fillim kur fillova kishën, Maybe I had 10 people. ndoshta kisha thjesht 10 veta, 20 veta. And I would pray in the auditorium. I'd get in here, I'd get in my auditorium and I would pray. Edhe unë lëvizja në përdhome, në përsallë dhe lutesha. And I would cry out to God. Edhe unë I kërkoja Zotit. And I would say, God, E thosha Zot, I don't want to be the average pastor. unë nuk dua të jem një pastor mesatar. Now, I didn't really know what the average pastor was. I didn't know what that Unë nuk e meant. dija çfarë do të thoshte në fakt pastor mesatar. Just average, you know. Thjesht fjala I mesatar. don't want to be average. Unë nuk dua të jem mesatar. I don't want to be like everybody else. Unë nuk dua të jem si gjithë njerëzit e tjerë. God, I don't want to be the average pastor. I remember just praying. Zot, unë nuk dua të jem pastori mesatar, edhe vazhdoj lutesha dhe lutesha. Amen. Amen. Something in me Diçka në mua wanted to just be different. donte që thjesht ishte Not ndryshe. for me. Jo për mua. Average is boring. Thjesht mesatare është e mërzitshme. Average, it's just boring. Average, Është e mërzitshme. average Mesatare. doesn't get attention. Mesatarja nuk merr Not that vëmendje. we want attention. Again, we're representing God. Jo se ne marrim vëmendje, por ne jemi përfaqësuesit e Perëndisë. God is the one who says that we are ambassadors. We are representatives of Him. Është Perëndia ai që thotë që ne jemi ambasadorët e Tij, përfaqësuesit e So Tij. if we're going to represent God, we want to be excellent. Që shumë në momentin që ne duam të përfaqësojmë Perëndin, ne duhet të jemi të shkëlqyeshëm. We serve in the church. Në qoftë se ne shërbejmë në kish, We want to be the best we can be. ne duhet të jemi, ne duhet të duam që të jemi më të mirët. If we got praise and worship, if we're an instrument or whatever we're doing, Në çfarë lloj gjëje, në adhurim, në instrumenta, we have to be excellent. ne duhet të jemi ekselent. And you can't be excellent and you know, you don't practice. Ti nuk mund të jesh ekselent nëse ti nuk You praktikosh, show up for practice nëse ti nuk vjen për të bërë and you didn't provat, practice. edhe ti nuk praktikon. That's not excellent. Kjo nuk është ekselencë. No, you practice. Ti praktikon. Why? Because it makes you better. Pse? Sepse të bën ty më mirë. We practice the word and it makes us better. Ne praktikojmë fjalën sepse na bën më mirë. When the world sets standards really low, Kur bota vendos standarde shumë të ulta, it doesn't take a lot to come up. nuk duhet shumë që të shkosh lart. Amen. Amen. So I want you to become everything that God has spoken about you. Unë dua që ju të jeni çdo gjë që Perëndia ka folur për ju. Now listen to this a minute. Tani dëgjojeni pak këtë. A lot of Christians live confused Shumë të krishterë jetojnë në konfuzion, because they know a few of the good things about them, sepse ata njohin vetëm disa nga gjërat e vetes së tyre, things that God has said about them, disa gjëra që Perëndia ka thënë për ta, without ever causing the outside to the inside to come alive on the outside. por pa lejuar të brendshme atë njeriu në brendshëm të jetë dhe jashtë. In other words, God says there's things that are already on the inside of you. God says there's things already in you. that we're talking about. Perëndia thotë që ato gjëra janë tash në ju. So we have to bring those things on the inside out. Pra ne jemi ne ata që duhet i nxjerrim këto gjëra brenda jashtë. So what happens is they live in a place where they want to hear good words. Ajo çfarë ndodh është se njerëzit jetojnë në një vend që duan të dëgjojnë gjëra të mira. See, I've been working with volunteers for 27 years. Unë kam punuar me vullnetarët për 20 vjet, 20. I've been in church work for 35 years. Kam qenë në kish për 35 vite në Sherbesa. And people want to hear, "Oh, you did a great job." Njerëzit duan të dëgjojnë, "Oh, bëni një punë shumë të mirë." But it's hard to tell somebody, "You did a great job," Por është më vështirë që ti thuash tjetrit ke bërë një punë shumë të mirë, when they didn't do a good job. por ata nuk e kanë bërë një punë të mirë. Yeah. Është e vështirë. I mean, they want a pat on the back. Oh, you showed up. They want a pat on the back because they showed up. Ata duan që ti bjerë shpatullave që ti erdhe. But you didn't do anything when you showed up. Ti nuk bëra asnjë gjë kur ti erdhe. You're just breathing up the air. Ti thjesht mor ajër. But when you showed up, Po kur ti erdhe, you were greeting. ti je duke mikretur tjerë, duke përshëndetur You're tjerë. conscious of other people. Ti je i vetëdijshëm për njerëzit e tjerë. Hey, how can I help?
Vetë shkon atje dhe thua, si mund të ndihmoj, si mund të shërbej, a mund të jap diçka? Because excellence is about being pleasing. Sepse shkëlqyeshmëria ka të bëjë me të pëlqyer, me të qenë i pëlqyeshëm. We're representing the king. Ne jemi duke përfaqësuar mbretin. And so they want to hear these words, but their performance never links them to those words. Ata duan të dëgjojnë ato fjalë, por performanca e tyre nuk I çon në këtë gjë. So people begin to live in mediocrity. Që kështu njerëzit fillojnë të jetojnë në mediocritet. And they want to be encouraged. Edhe ata duan të jenë të inkurajuar. They want to be told nice things. Dhe ata duan që të thuash fjalë të mira. But they never press in. Por ata asnjëherë nuk ecin në tutje. They don't reach for something better. Ata nuk kërkojnë për diçka më shumë, për më të mirën. They never pursue the excellence that God says is already on the inside of them. Ata asnjëherë nuk e kërkojnë atë shkëlqyeshmëri që Perëndia ka thënë që unë tashmë kam vendosur në ju. So remember, Paul said, don't be conformed to the world. Pra kujtoni, Pali tha që mos u konformoni me këtë botë, por transformohuni. So, excellence is about you dealing with you. Shkëlqyeshmëria ka të bëjë me ty që merresh me veten tënde. You being the best that you can be every day. Ti duhet të jesh më I miri që mund të jesh në versionin më të mirë çdo ditë. What is it that you want in life? Çfarë është ajo çfarë ti do në jetë? What do you want to achieve? Çfarë do të arrish? Where do you want to go? Ku do të shkosh? What do you want to accomplish? Çfarë do të përmbushësh? Listen, all of those things Dëgjoni, të gjitha këto gjëra become questions that every one of us are answering every day. Këto janë pyetje që We're answering it every day, whether you like it or not. Janë pyetje që ne I bëjmë të gjithë dhe I kemi përgjigjet, ndoshta ju pëlqejnë apo jo. Because you're answering those questions by what you do. Sepse ti I përgjigjesh atyre pyetjeve me çfarë ti bën. Where do you want to go in life? Ku do të shkosh në jetë? What are you doing? Çfarë je duke bërë? What do you want to achieve in life? Çfarë do të arrish në jetë? What are you doing? Çfarë je duke bërë? Where do you want to go? Ku do të shkosh? What are you doing? Çfarë je duke bërë? What do you want to accomplish? Çfarë do të arrish? What are you doing? Çfarë je duke bërë? See, what are we doing and how are we doing it? Çfarë jemi duke bërë dhe si jemi duke bërë? See, those questions not only take care of where I am today, but they also schedule my future. Këto pyetje jo vetëm që kanë të bëjnë me të tashmen, por bëhen si një tip plani edhe për të ardhmen tonë. See, the more time you spend with God and in His Word, Sa më shumë kohë që ti kalon me Perëndinë në fjalën e Tij, the more He's going to be able to do in your life. aq më shumë ai do të ketë mundësinë për të bërë në jetën tënde. See, we're not to be conforming to the world. Ne nuk duhet të konformohemi me këtë botë. Excellence is not conforming to the world. Shkëlqyeshmëria nuk ka të bëjë me të konformohemi me këtë botë. But it's conforming to the way God wants us to do things. Po të konformohemi me mënyrën si Perëndia do që ne t'i bëjmë gjërat. And in doing, we demonstrate good. Edhe duke bërë që ne të tregojmë dhe të demonstrojmë mirësi. Because we're transforming. Sepse ne jemi duke u transformuar. We're proving that which is good and acceptable and the perfect will of God. Ne jemi duke provuar kush është vullneti, plani I pëlqyeshëm dhe I përsosur I Perëndisë. Let me close with a few thoughts because I'm out of time. Le ta mbyllim me disa mendime. Oh, I thought Kemi edhe 10 5 minuta minutes. kohë. I missed the time. Okay. Kemi edhe 10 minuta kohë. All right. So I said excellence can be difficult to communicate. Thash që shkëlqyeshmëria mund të jetë e vështirë për të komunikuar. When it comes to excellence, you have to want more than anybody else. Kur vjen te shkëlqyeshmëria, ti duhet të duash më shumë se të gjithë të tjerët. There is a press involved. Është një shtytje që është e përfshirë. You got to press more than anybody else. Ti duhet të kesh një shtytje më shumë se të tjerët. You've got to observe more than anybody else. Ti duhet të vëzhgosh më shumë se të Okay, tjerët. so much to say in 10 minutes. 10 minuta për ta thënë. Remember, excellence is attention to detail. Kujtoni që shkëlqyeshmëria është Attention to detail. është vëmendje që ti kushton detajeve.
So let's say when you walk into the church, you see a piece of paper on the floor. Pra, kur ti hyn në kishë, për shembull një shemb, kur ti hyn në kishë dhe shikon një copë letër në shesh, Do you pick it up, put it in the trash, or do you leave it for somebody else? ti e merr edhe në kosh apo e lë ta marrë dikush tjetër? You know. Let me say this because there's so many things I want to say. Ka shumë gjëra që duhet të them. Excellence is doing the best you can with what you have. Shkelqyeshmeria ka të bëjë me ju që bëni më të mirën me atë çfarë keni. So we're not talking about feeling bad or being condemned because we're not where we want to be. Nuk ka të bëjë me të ndjerit keq apo të ndjerit i dënuar. But it's doing the best you can with what you have. Por është që të bëni më të mirën me atë çfarë keni. That means if you have a car, Nëse keni një makinë, you keep it clean, ti e mban të you pastër, vacuum it out, you take care of it. ti e pastron, kujdesesh për të, You don't have French fries all in the back seat. nuk ke patate të skuqura në pas. Amen. You got stuff scattered out everywhere. Nuk i ke gjërat e hedhura sa ndej këtej. Your home is organized. Shtëpia jote është organizuar, That's excellence. sepse kjo është shkelqyeshmeria. See? Order. That's part of it. Order. Kjo është It's a rregulli. beautiful word. Është një fjalë shumë e bukur. Order is the accurate arrangement of things. Rregulli është radhitja në mënyrën e duhur të gjërave. Your shoes don't go in the kitchen sink. Jo. Your shoes don't go in the kitchen sink. Këpucët tua nuk vendosen në kuzhinë. Everything has a place. Çdo gjë ka një plan, ka një fal. But being organized. Por të qenit i organizuar, When there's order, things are easy to find. kur ka rregull, gjërat janë më të thjeshta për të gjetur. Paul talking about the church and the gifts of the Spirit. Pali po flet për kishën dhe për dhuntitë e frymës. He didn't say, hey, just have a free for all and just let church be like a circus. No, he Edhe said, nuk sa hajde le ta lëm kishën të jetë si një cirk. no, he said, let everything be done decently and in order. Por ai tha që çdo gjë le të bëhet në rregull dhe me rregull. So you need order in your life. Pra, që do të thotë ti duhet të kesh rregull në jetën tënde. Order in your home. Rregull në shtëpinë tënde, në martesën Paul said if tënde. a man doesn't know how to order and take care of his children, he can't lead the church. Në qoftë se Pali tha, në qoftë se një person nuk di që të ketë në rregull familjen e vet, fëmijët e vet, nuk mund të ketë në rregull kishën. Let's see. So we're talking about us right here. Pra, po flasim për What's ne. going on in our hearts? Çfarë po ndodh në zemrën tonë? So you've got to observe because Ti duhet të bësh gosh sepse let me tell you how to be distinct. më lejoni t'ju them se si është të qenë i dallueshëm. When you walk into a room, Kur ti ecën në një dhomë, did a solution walk in the room or did a problem walk in the room? po ecën një zgjidhje. Sorry, I stay on the video. Sorry, I forgot it. Kur ti ecën në një dhomë, je zgjidhja që po ecën apo problemi që po ecën? God wants us to be a solution, not a problem. Perëndia do që ne të jemi zgjidhja e problemit. And I've had staff before. I've had staff members. Edhe kam patur pjesëtar të stafit, We've got a problem, an issue in the church, ne kishim një problem në kishë, and they're coming in telling me, Pastor, this is the problem. edhe ata vitin në kishë dhe më thoshin që pastor, ky është problemi. And I'm like, I already know about the problem. Edhe pastori thotë që po, unë tash me di problemin. I need a solution. Unë dua një zgjidhje. Is anybody willing to be a solution? A është dikush që do që të jetë zgjidhja? So, when you walk into a room, a good servant, Kur ti ecën në dhomë si një shërbëtor. So, Kështu që when you walk into a room, kur ti ecën në një dhomë, most people are thinking about themselves, shumë njerëz mendojnë për veten e tyre. right? Po jo, Maybe they're feeling insecure. ndoshta ata ndjehen të pasigurt. Who do I know? Ku njoh këtu? Do I know anybody? A njoh njëri? Or who, and we're trying to get comfortable. Ne mundojmë që të gjejmë rati. Put aside your feelings. Lëri me një ndjenjat e tua. When you go into a room and there's a crowd, Kur ti shkon në një dhomë edhe është një turp, start looking for what's needed. fillo të shikosh se për çfarë është nevoja, çfarë ka nevojë. That's what I do. Këtë bëj unë.
What's needed in the room? Për çfarë ka nevojë në këtë dhomë? My mentor there, my pastor's there. Pastori im është atje. First thing I'm going to do, Gjëja e parë që do të bëj, I'm going to go up, find him. do vetë ta gjej. My pastor will be here tomorrow night. Pastori do jetë këtu nesër në mbrëmje. And I'll go up and I'll say, Pastor, Edhe nesër do vetë të them pastor. isn't it cool? I get to see you here on the other side of the pond. Si je? Do ta takoj. And I'm going to say, anything you need, anything I can get you? A ka ndonjë gjë që ti ke nevojë që të sjell diçka? I'll probably slip him a little seed. Probably. I'll probably give him some money. Ndoshta do ta ndihmoj me para. Because every time I see him, I give him money. Every time. Sa herë shikoj as Every time. Çdo herë. I want my pastor, every time he sees me coming, Sa herë pastori më sheh mua duke ardhur, Brandon's coming. ai thot Brandon është duke ardhur. I used to always give him a card. Got some money in it. You A card with a little some money in it. Give him a nice card. Okay, jep kartën për të marrë paratë atje. I'll say thank you for being important in my life, doing what you do. Edhe unë i them faleminderit që i rëndësishëm jetën time dhe bën atë çfarë ti bën. And I always show honor. Edhe gjithmonë tregoj nderim. Amen. Now you don't have to do that every Sunday with your pastor. Edhe ti mund ta bëni, edhe ju mund ta bëni atë çdo ditë me The Lord tells you to, pastorin you do it. If the Lord tells you to, then you do Në it. qëse Zoti ta thotë ta bëje. But you ought to do it at least once a month or so. Like Por once a pak quarter të or njëherë në something. muaj duhet ta bësh. Just do something nice. Say, Pastor, I really appreciate you. Dua thuaj që pastor, dua të të vlerësoj ty me diçka. How Të can I të get off vleroj. of it? Well, when you walk into a room, Kur ti ecën në një dhomë, what's needed? çfarë është nevoja? Cila është nevoja? Sometimes it's looking for the person that they look lonely. Ndonjëherë është për të kërkuar atë personin që është i vetmuar. Get your eyes off of you and Lord, what can I do? Edhe fillosh të shikosh në përdhon edhe të thuash çfarë mund të bëj për ty. Becoming a servant. Që të bëhesh një shërbëtor. Now, you have to decide more than anybody else that you're never, ever going to allow anyone or anything Ti nuk duhet që të lejosh asnjëherë dikë or any circumstance apo ndonjë rrethant or offense ose ofendim ever stop you from becoming excellent. që të ndaloj ty të qenë ekselent, i shkëlqyeshëm. This is something you're always going to be pursuing. Kjo duhet të jetë diçka që ti gjithmonë duhet të jesh duke e ndjekur. So you have to choose that I'm going to pursue excellence in my life. Pra ti duhet të zgjedhësh që unë do të zgjedh shkëlqyeshmërinë në jetën time, do të ndjek shkëlqyeshmërinë në jetën time. There's nothing anybody can say or do Nuk ka asnjë gjë që një person mund të thotë apo mund të bëjë to move you from that goal. që të largojë ty, të lëvizë ty nga ky qëllim. Because listen, you don't do these. Listen, it works this way, but you don't do those things for other people's approval. Punon, ju nuk I bëni gjëra që të merrni aprovimin e të tjerëve. You do it for God's approval. Ti e bën për aprovimin e Perëndis. Now some people say, "Oh, you mean I got to gain God's approval?" Disa mund të thonë, "Pse duhet marr aprovimin e Perëndis?" Not from a standpoint of salvation. No. Jo nga ana e shpëtimit. Jesus already earned that for us. Jezusi tashmë fitoi atë për ne. But from a standpoint of I want to please God. Por nga ana që ne duhet të kënaqim Perëndin. Excellence in my life is not so I can impress you. Të impresionoj ty. Excellence is in my life so I can represent Him. Ekscelenca në jetën time është që unë mund të përfaqësoj atë. Hallelujah. So one last verse. Here we Një go. varg I fundit, Proverbs 22:29. fjalët e urta 22-29. It says, "Do you see a man skilled in his work? Do you see a man skilled in his work?" A e shikon një njeri të talentuar në punën e tij? Skilled. That's Ose excellent. me aftësi. It says, "He will stand before kings. Ai do të qëndrojë përpara mbretërve. He will not stand before obscure men." Ai nuk do të qëndrojë përpara njerëzve të obskur men. Përpara njerëzve Just average people. Njerëzit mesatar. Just average. Njerëzit mesatar. So, let me close with this because I got a lot Më here. lini ta mbaroj me Let me just këtë. say this. Më lini të them këtë.
Excellence is a noun, it's not a verb. Ekselenca, fjala ekselencë është emër, jo një folje. Because it's a noun, it's a person, a place, a thing to be desired. Duke qenë se është një emër, It's a thing to be desired. është një gjë që duhet të dëshirohet. Hallelujah. Halleluja. And I'll say this last thing, guys. Dhe do them të gjë të fundit. A person of excellence will always exceed your greatest expectations. Një njeri Well, a person of excellence Një njeri I shkëlqyeshëm will always exceed your greatest expectations. Gjithmonë do t'i arri pritshmëritë, do t'i kaloj pritshmëritë e tua. So I like to think of it like this. Unë dua të mendoj kështu. If I'm in your life, Nëse unë jam në jetën tuaj, we meet, we become friends. ne takohemi, jemi miq. Most people are on their best behavior in the beginning. Shumë njerëz janë në atë sjelljen e keqe të tyre, edhe më të mirë, më fal. Especially in a dating relationship. Sidomos kur është një takim. Man, we are working hard, doing everything we can do to be pleasing. Ne bëjmë çdo gjë që të jetë që të dalë bukur, të jetë e pëlqyeshme. But excellence Por is shkëlqyeshmëria actually something that është diçka the closer you get to a person, që sa më shumë I afrohesh një personi, the better they become. më mirë bëhen ata. You know, the closer you get to God, Sa më shumë t'i afrohesh Perëndis, the more amazing He is. aq më I mrekullueshëm ai është. The more you see Him, Më shumë e shikon ti atë, you're like, wow, e ti thon, God, you're amazing. Zot, ti je mahniqëm. So when we meet people for the first time, Pra, kur ne takojmë njerëz për herë të parë, hopefully we're getting better. Shpresojmë që të bëhen më mirë. So the more we're in relationship, we weren't just striving to get in the relationship. Ne më shumë përpiqemi që të futemi në marrëdhënie. We are actually working on adding value. Ne më shumë jemi duke punuar Adding value. që të shtojmë vlerat. Everybody say add value. Le të themi të shtojmë vlerat. So we can talk a lot about relationship. Ne mund të flasim shumë për marrëdhënie. Excellence applies to everything. Shkelqyeshmeria përshtatet me çdo gjë. Just like faith works in every area, excellence is going to work in every area of your life. Si besimi funksionon në çdo fushë të jetës tuaj, e njëjta gjë është me shkelqyeshmëri. How you do your job, Si e bën punën tënde, how you relate to people, si lidhesh me how you njerëzit, take care of yourself. si kujdesesh për veten tënde. Just decide I'm going to be excellent. Edhe thjesht të thuash që unë dua të jem ekselent, shkëlqyeshëm. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Zoti Zoti. Let me see if there's anything that just bubbles up here a minute before we're Ka dhe finally disa done. gjëra që duhet të them. Thank you. Let's just pray a minute. Lord, Ne thank të you lutemi pak sot, falenderojmë that you're helping us to be like you. që ti na ndihmon të jemi si ty, Excellent. të shkëlqyeshëm. Excellence will bring promotion in our life. Shkëlqyeshmëria do të sjellë rritje në jetën tonë. Here's a thought. Ky është mendim. I want to write this down. I want you to write this down. Shkruajeni këtë në fletore tuaja. Excellence is attention to detail Ekselenca është vëmendje që I kushtohet detajeve. that gives rise to superior performance. It gives rise to superior performance, Që jep rritje performancave më të larta superiore leading to promotion. që të çon në rritje. Excellence is attention to detail Ekselenca është vëmendje që kushtohet detajeve, that gives rise to superior performance. që u jep rritje performancave superiore. In other words, because you are excellent in the details, Me fjalë të tjera, duke qenë se ti je ekselent në your detaje, performance is on a new level. different performanca level. jote është në një nivel tjetër, And it gives rise and it brings promotion. edhe sjell promovim, rritje. So if you want promotion in life, Nëse do rritje në detyrë, le të themi, në jetë, pursue excellence. ndiq ekselencën. Do what you do the best you can do. Bëj atë çfarë bën në mënyrën më të mirë tënde. Hallelujah. All right, let's finish this prayer. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Let's lift our hands. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you, Lord.
want to be a vessel you work through. Unë dua të jem një enë jotja. I want to be more like you. Unë dua të jem më shumë si ty. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Let's just worship Him. We want to be pleasing in His sight. Please, Lord. Pleasing. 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 Thank you, Lord. You will be pleasing. Hallelujah. Pleasing. Work on being pleasing. Punoni të qenit të pëlqyer. Don't give people what you want to give them. Mos e jepni njerëzve atë çfarë duan që t'u japësh. Excellence will give people what they want. Ekselenca do t'u japë njerëzve atë çfarë ata duan. You know, if I give my wife something for her birthday, Nëse unë i marr diçka dhuastime për ditëlindje, she usually says, "Well, you pick it out, because I like what you give me." ajo do të thotë, po, zgjidhe ti se unë më pëlqen se çfarë zgjedh ti. But I know what I like. Por unë di For çfarë her. pëlqej, çfarë pëlqen ajo. Now, when it comes to me, Kur vjen tek unë, I'll tell her what I like. unë do t'i them se çfarë pëlqej unë. Listen, Dhe ask tani, if you don't know. Ask people. nëse nuk dini, Ask your spouse. Ask your husband. pyesni njerëzit, pyesni bashkëshortët tuaj, gruan tuaj, What do you like? çfarë të pëlqen? What do you not like? Çfarë nuk të pëlqen? You don't want to find out 10 years later Nuk kem se e merr vesh 10 vite më vonë. that they didn't like something that you did. Që ata nuk kanë pëlqyer diçka që ti i ke bërë. That's a horrible thing to find out. Kjo është gjë e tmerrshme për të marrë vesh. You mean for 10 years you didn't like that? Edhe për 10 vite nuk e ke pëlqyer atë gjë? Why didn't you say something? Po pse nuk thënë gjë? And why didn't you ask? Po pse nuk pyete? Ask. Pyet. Find out. What do you like? Gjej, çfarë të pëlqen? Because I want to please you. Sepse unë dua të të kënaq ty. Amen. What do you Amen. like? Çfarë të pëlqen? What would you like? Çfarë do të pëlqente? Work on that word. Pray about that word. Mendoni për fjalën pëlqim. Pleasing. Work on it. Meditoni mbi këtë fjalë, pëlqimi. Look at the New Testament of all that talks about. Jesus said, listen to this. Jesus said in John Jezusi tha te Gjoni 6, 7, 8 in there, he said, 6. listen, he said, I always do that which is pleasing to the Father. Jezusi tha, unë gjithmonë bëj atë çfarë i pëlqen Perëndis. And he never leaves me. Edhe ai asnjëherë nuk më lë mua. Pleasing. Të pëlqesh. Most people are like, they don't like me, that's their problem. They just want to Ata like nuk me më the way I am. pëlqejnë, nuk po pëlqejnë kështu siç jam. You just need, you just need to accept me for who I am. Ti duhet të më pranosh kështu siç jam. No, maybe you need to change. Jo, ndoshta ti duhet të ndryshosh. But pride Por krenaria will keep people do t'i mbajë njerëzit from being pleasing. nga larg të qenit të pëlqyeshëm. And God resists the proud. Edhe Perëndis nuk i pëlqen Give grace krenaria. to the humble. Come, Pastor, because I still feel the Ai anointing. jep hir të vajosërit. Hallelujah. No, I know. Did you learn something tonight? A mësua diçka sot?